Asya. Një herë, në rrugë po kalonte një ceremoni varrimi. Djali në stradinin, duke parë të vdekurin, pyeti të atin. Baba, ç'është ky që e kanë zbukuruar dhe e mbajnë? Birë, u përgjigj në stradinin. Dje ai ishte njëri, ndërsa sot është askush. Djali u mendua pak dhe pyeti përsëri. Ku e çojnë tani këtë askushin? Këtë askushin? E çojnë ku s'ka asgjë. Si është kjo asgjë? Shumë e thjeshtë. S'ka asgjë. As ushqime, as pije, as veshje, as bukë, as ujë, as lekë, as pasurë. Me kënaqësi do t'i thoja që ky askushi të vijë mysafir tek ne. Pema e mallkuar. Nastradini nuk shkonte mirë me grua. Ai kishte një karakter të fortë, ndërsa ajo ishte llafazane. Grindjet dhe zëngat e mërziten aq shumë Nastradinin, sa ai shkoi tek një mik që të rrinte 2-3 ditë. Miku e priti me gëzim. Hëngrën, pinë dhe ushtrinë të flenë. Në mëngjes, Nastradini u zgjua dhe hapi dritare. Duke hedhur shikimin në oborr, ai pa që i zoti i shtëpisë po priste një pemë diku që rritej pranë dritares. Përse po e pret këtë pemë të gjelbër? E pyeti Nastradini. Nastradin, u përgjigj i zoti i shtëpisë. Kjo pemë është e dëmshme. Që kur e kam bler këtë shtëpi, gruaja e ish të zotit është varur të kjo pemë. Ndërsa sot, po tek ajo, u varë gruaja e fshinjit, prandaj vendosa ta pres. Pash zotin, thiri Nastradini, prit edhe një ditë, nesër të të vi të rri këtu me gruaj. I lumturi. Fjala ra për një njeri të cilit nuk i kishte ecur me gra. Pavarësisht nga mosha e tij e re, ai për 2-3 vjet u martua 5-6 herë, por të gjitha grat i vdisnin. Të gjitheve u vinte keq dhe njeri tha: "I varfëri, është shumë fatkeq. Gruaja e tij e parë jetoi vetëm një vit. Gruaja e dytë jetoi 2 muaj, e treta nuk arriti as 2 muaj, e katërta dhe e pesta gjithashtu vdishin. Ndërsa e gjashta ja dha shpirtin Zotit sot." Nastradini, i cili shëndronte në një anë, kujtoi gruan e tij, shëndimin dhe karakterin e saj të ashpër dhe tha: "Paska një njeri të lumtur në botë dhe ju po pikëlloheni pikërisht për atë." Shpifje. Nastradin, i tha një herë, gruaja tende po shkon si shumë tepër në shtëpitë të tjerëve. Blidhja pak. E vërtet, u përgjigj Nastradini, gruaja ime ka shumë të meta dhe unë u besoj të gjithave atyre që thamë. Por këtë që ajo shkon në shtëpitë të tjerëve, në asnjë mënyrë nuk e besoj. Kjo është shpifje. Përse mendonë se kjo është shpifje? E pyetëm. Sepse, u përgjigj Nastradini, në qoftë se ajo të shkonte në shtëpitë të tjerëve, një herë në muaj, ose në vit, do të hidhte një sy edhe në shtëpinë time. Këngët e djalit të Nastradinit. Thonë se djali i Nastradinit nuk kishte ndonjë zë shumë të mirë, por këngët i kishte pasion. Nga mëngjesi në mbrëmje, bile deri në mesnatë, këndonte me zë të lartë. Kjo i mërziti shumë fqinjët të cilët erdhen tek Nastradini dhe u ankuan. Ai na mërziti Nastradin. A mund të këndosh aq kohë sa këndon ai? Në fund të fundit ne kemi ardhur të ankoheni. Secili prej jush, kundërshtoi Nastradini, ka në shtëpi nga një ose dy qen. Ata lehin nga mëngjesi deri në mbrëmje, por edhe angullin nga mbrëmja deri në mëngjes. Unë nuk u kam thënë asgjë, ndërsa unë kam një djalë dhe zëri i tij ju mërzit.
pse zëri idealit tim është me i kesi i shenjve tuaj? Këshilla e urt. Njëherë, Nastradini i dha të birit një monedë. Djali luajti pak me monedën dhe e hodhi në lumë. Pastaj, mori një shkop të gjatë dhe e futi në ujë që ta ngjiste monedën në majtë të shkopit dhe ta nxirrte. Sigurisht që nga kjo nuk dilte gjë. Nastradini e pa se i biri po merri me diçka dhe e pyeti. "Ç'po bën atje?" "Monedha më ra në ujë." U përposha ta ngjisja monedhën në majtë të shkopit, por nuk munda. "Unë nuk e prisi as pak," tha i brengosur Nastradini, që në fisin tonë të kishte të tillë budalle. "Ti nuk e di që dy sendet e thata nuk mund të ngjiten kurrë me njëra tjetrën?" "Çfarë të bëj?" pyeti djali. "Përshtyje ose monedhën ose majën e shkopit, dhe atëherë ato do të ngjiten."